Është aktor, komedian dhe prezantues dhe life coach. Mirë se na erdhe Ermal. Thank you. Përna jam shumë i lumtur që jam këtu. Është një ndeshje shumë për mua e madh që jeti këtu. Po, shumë faleminderit. Kënaqësia ime më e madhe ishte të vija me atë zotnin që më solli me makinë. I cili është këtu tani. Po, ai ishte një moment që ne po esnim, ai po fuste marshin, unë s'esha po kapëm dorën, u pam në sy. Ai më tha, je mirë, thashë dhe. Ishte një moment si kështu. I sikletshëm apo si? Po, tani jam shumë i lumtur që je ti këtu. Si po ndihesh ti Ermal? Si jeti? Ti direkt erdhe prej aeroportit këtu. Shumë është shumë bukur. Ndjem shumë e nderuar, a? Me thënë, faleminderit shumë për ftesën dhe vjen mirë që për herë të parë në një podcast këtyre anëve, pra në Zvicër dhe në diasporë, unë kam mundësi që të prezantoj veten time dhe projektin që kam sjell tot ditë, që është 2 kishmjal 2. Por besoj të flasim edhe... Patjetër, kjo është tema e parë. Si ja ke nisur ti Ermal gjithë këtë rrugtim, domethënë, këtë rrugtimin në pjesën e aktrimit. Në aktrim. Ka qenë që në fëmirin time unë kam dash të bëj njerëzit qeshin, edhe gjithmonë ose kam grënë dru, ose të shara, por gjithë jeta ime, derisa u arrita të bëj atë që dua, ka qenë një luftë me gjithë ata që jetonin me mua, që mos bëj karagjozdligje, mos bëj këto idiotësira, nuk do hash bukë me këto, rri serioz, mos kështu, mos. Po kemi pak kështu gjak mendoj neve. Dhe unë besoj afrona që njeriu duhet të jetë i lirë, fëmijët duhet të jenë të lirë, të bëjnë atë që duan, atë që ndjejnë, dhe mendoj që serioziteti nuk i shërben askujt. Mu për shembull më duket që njerëzit që janë serioz kanë një mal me probleme. Se kur shoh një njerëz serioz, i them çka ke gjeri kështu. Pse je kështu? Edhe jo, kështu e kam tipin. A i mërzitur? Po, si ke tipin, si i mërzitur? Jo, kështu është tipi im, jam serios. Vllai, ti nuk je serios, ti ke një mal me probleme, po njeriu duhet qeshi. Edhe unë besoj që serioziteti i ushqen egon, ndërsa e qeshura ushqen shpirtin. Edhe kështu që për ta bërë, si thua, atë ëndrrën time realitet, u desh që në një ditë kur unë po imitoja gjithë mësuesit e shkollës time në Akademinë të Arteve, se në fakt unë kam marrë për kanto, jam muzikant. Jo. A se kam ditur që e muzikant. Po çfarë flesh? Shi. Po, di dhe të skuq vesë. Po. Dhe në atë moment dikush një miku im më pa dhe më tha, "O ti që je aktor shumë i mirë, a do vish të ndihmosh mua me një vepër që kishin aty një provim?" Ky ishte Gent Beko, një shoku im, kolegi portokallis, edhe aty si thush unë mora gjithë vëmendjen e atyre që luanin, edhe nga një rol shumë dytësor u bë personazh kryesor ai roli im, and the rest is history. Kështu që mendoj që njeriu duhet të ndjekë ëndrrën, ndjekë pasionin, sepse në fund nëse nuk e arrin atë që ka për brenda, pra ta zbuloj atë dritën ose ta lëshoj dritën që ka brenda, do të vdesi me gjithë atë nuk ka është një proverb shumë i bukur që thotë nuk ka asnjë që të keqe se sa të vdesësh pa e kënduar këngën tënde. Kështu që unë besoj shumë që tani po këndoj këngën time, që janë filmat, që është aktrimi, dhe jam shumë i lumtur për këtë. Ato përmbush kjo pjesë ti? Mua më përmbushin shumë të qeshurat e njerëzve, sepse besoj që kam ardhur në këtë planet, në këtë kohë, për këto vite, për këto 140 vite që të jetoj, që të bëj njerëzit lumtur, edhe të ndihmoj ata të gjejnë pak sukses, pak lumturi, të gjejnë veten. Dhe kur i shoh sallat që qeshin, njerëz që më falenderojnë se janë më të happy, unë si thosh të përmbush. Po, jam i përmbushur. Shumë bukur. Dy kisht mjalt, do më thonë është pjesa e dytë tani. A ka të bëjë edhe pak me pjesën e parë, apo si lidhen këto dy pjesat? Është komplet vazhdimi i pjesës parë. Ti se ke pa të parën, a?
E shikon si e kuptova unë Afrona. Se di. Kaloshim mirë. Do ta shikoj, patjetër që do ta shikoj. Në rregull. Nesër do të jam në premierë. Do të shkoj Edhe të linku? lutem një event më të mirë të ma bësh aty. Patjetër. Aty Lutem. s'ken direkt ti, Elvana, pastaj unë. Wow. Do Jo, bëjmë. të gjithë e kanë shikuar, të gjithë njerëzit e mi. Vajza e Axhës ime më tha, Funa, si ti nuk e ke shikuar, çfarë? Po. Ajo është hit, ajo disa herë e ka shikuar. E kam si motor. Okej. Edhe Shiko, do të çoj linku që të vishe përgatitur nesër, do ta kesh mësuar këtë pjesën e parë dhe të vazhdoj. Ky është Jo, është vazhdimi. vazhdimi. Tani ne kemi një fëmijë edhe na humb fëmia, mirë po para se ta humbi fëmia, unë zbuloj që mami im është i lidhur me një njerëz që me një djalë që është me ngjyrë dhe e ka emrin Tatanga. Tatanga. Po. Okej. Ai bën gjëra me mamin gjatë pushimeve. Okej, vazhdojna. Tatanga. Është e Okej. Edhe Okej. Çfarë? Okej. It's funny. Okej, Imagjino Tatanga. kur të vish shohësh film çka ke për të heqë. Më merr mendja. Po, Pasha pjesën me kujt e prezantohet si ish gruaja, që i prezantohet Elvanës, Belinda që i prezantohet, edhe që Po. ish gruaja ishte. Kam Ja. qesh. Veç një short, që ishte një short. Është tetë gjë kur shef filmin. Por risia e këtij filmi është që është xhiruar, gjysma e filmit ndoshta më shumë është xhiruar. Çfarë erdhi uji? Është A mund të hapi pak dritare? Po, po, se- Se nxetu. Plasë. Po.